Paneli i gjykatës apelit në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë e uli në 15 vjet burgim dënimin ndaj ish-komandantit të ushtrisë çlirimtare të Kosovës Salim Mustafa. Në dhjetor të vitit 2022, Mustafa ishte dënuar për krime lufte me 26 vjet burgim për vrasje të palishme, ndalim arbitrar dhe tortur, ndërsa një vit më vonë apeli e uli dënimin e tij me 22 vite burgim. Por këtë të martë apeli e uli sërish dënimin ndaj ish-kreut të UÇK-s në 15 vite. Duke llogaritur kështu edhe kohën e tij të kaluar në paraburgim, Mustafa është personi i parë që është dënuar nga dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, që njihen edhe si gjykata speciale, lidhur me akuza që kanë të bëjnë me krime lufte.